shumë shumë të larta. Për këtë është e nevojshme, është e nevojshme vullneti politik dhe vullneti politik është ai që ka formësuar këtë më, ndërmori këtë rezolut, vullneti politik është ai që ka ngritur komisione e posaçëm parlamentare. Tashti është detyra jon, është detyra jon që të gjejmë çfarë ka nevojë. Dhe këtu ke, ne kemi bërë një gjë që është shumë e rëndësishme. Çfarë ndodh shpesh? Jen, ju jeni një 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 gazetar me përvojë që keni kohë në tregun mediatik dhe naturisht e njëhë më mirë të mekanizm. Qëfar ndodhë shpesh? Në tek ne shpesh që ka një problem, ka një shqetsim, ka një rekomandim dhe gje e pashë në shkonë thotë bëjmë një liqë. Po përse duhet të bëjmë atë liqë? A kemi një liqë tjetë? Si kam funksionuar a i liqë? Si do rri këj liqë me, me liqën e më pashë? Pra këtë shpesher këtë lojë analize nuk e bëjmë. Dhe pra ndaj shpesher thua që në këtë vënd ka liqë me shumicë, po e, nuk e cënë zbatimi i ligjit. Pse? Sepse në nuk e bëjmë të analizë. Ata është thamë ne. Jo, thamë, nuk do thë, ne mund të kemi gjithë i detë mira, edhe unë, edhe ju, edhe ata ekspertët që kemi thyrur ne, 120 deputetet mund të kemi 120 i detë. Por thamë, jo, nuk mund të fillojmë ajtë të bëjmë një ligjë, ajtë të ngremë një grupë, por ne duhet të fillojmë bëjmë një analizë. Si ne kemi këto ligje? Cilat e problemet që kemi? Pse këto ligje që kemi Nuk, nuk, nuk në kanë dhenë rezultatin e prishëm për cilat i kemi, i kemi miratuar dhe kemi kërkuar të, të zbatohen. Qëfar nuk shkon në këtë gjë? Qëfar mund të bëjmë? Ka nevoj që të, të regulojmë të ligjë? Jo, ligjë ishë i mirë. Po qëfar ka? Atër janë mekanizmat e zbatimit të ligjit. Kontroli i zbatimit të ligjit. E këshut, ne mund këtë nevoj që të nërmarim ndryshime ligjës, mund këtë nevoj për të ndryshuar insionet që meren me zbatimin e ligjit dhe kryesoria mekanizmat e zbatimit, por dhe ajo që shpeshera arrojmë mekanizmat e mbikëshyrjes të monitorimit dhe të kontrolit. Ai, ose atë që shpesherë që thuet, kush kontrolon kontrolori, në mënyrë që të garantosh efekt, efektivitetin e zbatimit të, të, të ligje. Në mënyrë që e, qytetarët mos ngelin në labirinthet e ligjeve dhe të strukturave tona, për ti thjeshtësuar ato, por edhe për ti bërë të të zbatushme. Sepse qëfar themi në sot? Në sot për shumë kemi me dhjetë rajnësione që meren me, me, me luftën kundur korupcioni. Se cila është në një farë mënyre është, është, është në nga e vetë. Dhe shumë pak ato piktakohen, ose shumë pak ato janë eficiente. Atere, analiza që ne jemi duke bërë është a, a kemi nevojë a kemi nevoj për ka shumë insione, apo mund kemi nevoj qoftë për një apo për dy, dhe ato të kemi një status tjetër, ato të kenë njerës të tjerë shumë të përgjeshëm, se sa sot, qëfar kemi thënë, qëfar kemi bërë nefësën, sot kemi ngritu spako më shumë, i cili mere me luftën kundur korupcionit të drejsia penale, bilez, bilez dhe të drejsia penale vetëm me një segment, me një numër të kufizua, me një juridikcion të kufizua, me pjesën tjetër mere me prokurorit e rrëtheve gjysore, uh. po korupcioni nuk është vetëm qështje penale, nuk është vetëm reagim penal, nuk është vetëm ndëshkim, nuk është vetëm burg. Para se gjitha është edukim, parandalim, pasaj është reagim e, administrativ, insional, dhe janë, dhe për të shkuar dhe rektu, janë njësër insionesh. Si i bëjmë ne të gjitha këto? Se ne nuk kemi qëllim që të qojmë njërzit, shkojnë samë shumë njërzit në burg. Nuk kemi qëllim të tjeshtë të i dënojmë njërzit në shkjene. Ne kemi qëllim kërësor të mos në ndodhe i korupcioni. Ne duhet kemi qëllim kërësor si ta parandalojmë korupcioni. Dhe që të bëjmë të gjë, është ajo që me të drejt, me të drejt, kur ata uh, uh, zotërin dhe spakot erdhen në, në, në Komision të Ligjive, thanë që ne kemi nevoj për një mardhënje tjetër me insionet, insionet lisë batuse, me agjensit lisë batuse që mere me luftën kundër korupcionit. Dhe ne këtë duham të, sh, të shojmë në mënyrë që në uh, një kuptim figurativ, le të kemi spakun që duhet këtë ekzekutivi, spakun që duhet këtë uh, uh, të kenë insionet lisë batuse. Pra të kemi të njëtin standart, Pra, dhe në mënyrë që ato pasaj të jenë pjesë pjesë të një uh, uh, pjesë të një strukture bashkëve prusa, ku se cili se cili shikon përgjësine ti, je për logari e përgjësine ti, por dhe edhe uh, uh, koordinon dhe bashkëpunon në funksion të një qëlimit të, të, të vetëm, se si ta ulim nivelin e korupcioni, se nuk themi se do të ashtukim. Shikon se nga njërë më thonë, si do ta luftoj korupcionin këj komisioni që këtë u bëm pjesë. Nuk jemi ne që luftojmë korupcion. Ne ligjen bërë. E rënsishme është që ne duhet bërë. Ju kryoni mekanizmat. Mekanizmat, ligjen, në mënyrë që ta vëmë në dispozicion, po, ne kryojmë dhe strukturat të tila, të përgjeshme, eficiente, që të mund ta luftojnë këtë, këtë fenomen në vimësi dhe në rezultat. Për të, të seruar për opinionin publik, janë një grupi madhë me specialistë që janë pranë këti komisioni. Po,